tani do të fokusohemi Leona pikërisht tek rëndësia e bimve, por njëkohësisht edhe mënyra se si duhet kemi qasjen ndaj tyre. Dhe krameje ndodhet Valete Buça, drejtoreshe e Departamentit për mbrojtjen e bimve në Ministrinë e Bujqësisë, për të folur pikërisht për sigurinë ushqimore dhe produktet që bëhen dhe vendosen për trajtimin e bimve dhe sa të sigurta janë ato në produktin final. Mirëseerdhët. Mirëseerdhët. Përshëndetje, mirësugjeta, falenderoj për ftesën. Pra, sa të sigurta janë produktet që përdoren në produktin final? Atëherë, sigurinë ushqimore. Në fakt keni të drejtë se produktet për mbrojtjen e bimve janë thelbësor në sigurimin në sigurinë ushqimore dhe për këtë Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural së fundmi ka marrë një sër masash pikërisht për të rritur sigurinë ushqimore nga përdorimi produkteve për mbrojtjen e bimve. Ndërkohë a janë përveç masave, a është puna në teren ajo që duhet jetë kryesore, fermerët janë të vetëdijshëm se çfarë përdorin dhe sasitë që duhet i përdorin? Pikërisht, ne jemi çdo ditë në fermë. Gjatë vitit 2022 kemi bërë një, mund të themi, një nga aktet në ligjore më të rëndësishme. Kemi bërë të mundur amendimin e një akti në ligjor që ka bërë të mundur kontrollin në nivel ferme të përdorimit të produkteve për mbrojtjen e bimve. Gjithashtu, më të rëndësishme ka përcaktuar dhe autoritetin se rizbatuar se kush do jetë në fermë për ta bërë kontrollin zyrtar të përdorimit të produkteve për mbrojtjen e bimve. Gjithashtu, duhet të theksoj që kemi që nga korriku i 2022-shit kemi filluar me regjistrin e përdorimit të produkteve të mbrojtjes bimve, që nën kupton kemi trajnuar të gjithë ekipin e agronomëve të autoritetit kombëtar të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimve. Njëkohësisht kemi trajnuar në kuadër të projektit dhe food safety, pra për sigurinë ushqimore, dhe ekstensionistët që janë çdo ditë në ferm për të qenë train to trainer, kur i thon trajner të fermerve rreth përdorimit të produkteve për mbrojtjen e bimve. Është i njëjti plan, i njëjti projekt me Universitetin Bujqësor të Tiranës që njëkohësisht trajnon fermerët apo është një angazhim më vete? Ministria e Bujqësisë është çdo ditë në terren, Universiteti Bujqësor nga ana tjetër, ndërsa ky trajnim është trajnim që është bërë për të gjithë ekipin agronomëve që të jetë po në fermë çdo ditë dhe për t'i trajnuar ose për t'i informuar se pa fermer të themi të edukuar nuk mund të kemi të informuar, nuk mund të flasim pastaj për sigurinë ushqimore ose për të mbyllur zinxhirin e të gjithë halkës, të gjithë zinxhirit nga ferma në tavolinë. Trajnimi i Universitetit Bujqësor është i fokusuar tek një numër i caktuar fermash, ndërsa tek i juaj në një numër më të madh fermerësh që të marrin në inputin e këtij trajnimi. Ne jemi pikërisht për të trajnuar dhe informuar fermerët rreth detyrimit që ata kanë. Detyrimit që tashmë që nga 2022 e kanë që duhet të mbajnë të dhëna kur përdorin një produkt të mbrojtjes së bimve. Për t'i evidentuar, për të krijuar tamam atë zinxhirin e funksionimit të tavolin produktit që shkojmë mbrojtësit edhe për publikun, për ata që nuk e kuptojnë. Çdo tot produkt për mbrojtjen e bimve, pesticidet, produktet që i hidhen në tokë apo ka edhe elemente të tjerë që nuk i dim. Cilat klasifikohen? Produktet për mbrojtjen e bimve janë të gjitha ato produkte, nuk futen produktet pleruese, pra produktet pleruese janë gjë tjetër. Pesticide është një gamë edhe më e gjerë. Ndërsa produktet e mbrojtjes bimve janë produktet që regjistrohen nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural nëpërmjet Komisionit të Regjistrimit dhe janë pikërisht për mbrojtjen e bimve nga dëmtuesit dhe nga sëmundjet. Ndërkohë, Ministria gjithashtu ka një plan 10 vjeçar të veprimit për sa i përket një përdorimit qëndrueshëm që synim ka mbrojtjen e bimve. Më konkretisht, çfarë është ky plan veprimi? Të falenderoj se pikërisht plani i veprimit shumë vjeçar që është një ndër politikat ose një ndër masat më kryesore në sigurinë ushqimore që ka bërë të mundur parashikimin me masa konkrete, pra
kush bën çfarë dhe për sa e shtrirë në periudhë do realizohet kjo gjë. Ky plan do rishikohet pra mbas 5 viteve duke parë dhe se si ecën funksionimi apo implementimi i këtij plani të veprimit. Me daljen e planit të veprimit, në fund të marsit, një ekip nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, duke pas me vete dhe përfaqësues nga dy autoritetet kryesore që janë në kontrollin e përdorimit të produkteve të mbrojtjes bimve. AKU-n, që është përgjegjës për kontrollin në farmacitë bujqësore, gjithashtu dhe autoritetin kombëtar të veterinarisë që është përgjegjës në ferm. Po, që është baton. Dhe kemi marrë një eksperiencë, pra kemi qenë një vizitë studimore në Kroaci, kur morëm të gjithë eksperiencën se si implementohet pikërisht ky plan veprimi. Plani veprimit për përdorimin e qëndrueshëm të PMB-ve 10 vjeçar, që është miratuar në dhjetor të 2022-shit. Do të filloj së shpejti? Do filloj së shpejti. Ne shumë shpejt në fillim të majt do kemi së bashku me FAO-n, që ka qenë edhe mbështetësi në draftimin e këtij plani veprimi, për të bërë, domthonë për të parashtruar të gjithë eksperiencën që morëm në Kroaci, se si do zbatohet në vendin tonë kjo gjë, dhe risia që do jetë në vijim, do jetë edhe rreth trajnimit të përdoruesve profesionist që përdorin produktet për mbrojtjen e bimve në nivel ferme, apo edhe kontrollin e pajisjeve që aplikohen gjatë përdorimit të produkteve të mbrojtjes bimve në ferm. Ndërkohë, Bashkimi Evropian i kushton një vëmendje shumë të madhe sigurisë ushqimore dhe konkretisht produkteve me cilët rriten bimët e se si trajtohet. Ju do t'jeni pjesë e procesit screening si drejtori, si ministri në sektor të caktuar? Pa tjetër që jemi pjesë dhe kemi një kapitull më thelbësor, mund të themi, se bëhet fjalë për sigurinë. Janë ndër më të rëndësishëm. Dhe më të rëndësishëm, për të cilën kemi punuar, po punojmë dhe do vijojmë, punojmë shumë fort. Gjatë vitit 2022 kemi ndërmarrë një amendim të ligjit të mbrojtjes bimve pikërisht për të përafruar me akte në ligjore që kanë rrjedhur dhe do rrjedhin dhe në vijim pas amendimit të ligjit për të përafruar rregulloren e Bashkimit Evropian. Kryesisht në zbatimin, në aktet në zbatimin e rregullores. Që do të thotë, ne gjatë vitit 2023, domethënë në fillim të vitit 2023, e filluam me një plan shumë të rëndësishëm, që për herë të parë një plan monitorimi, monitorimit nga ana fitosanitare, që ka qenë një kusht edhe nga Bashkimi Evropian. Pasi siguria ushqimore ka të bëjë dhe me shëndetin e bimëve, ose nëse kemi një bimë të shëndetshëm, edhe produkti dhe produkti nuk do ketë shumë nevojë për të përdorur produkte për mbrojtjen e bimëve. Pra, e gjithë politika e Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural është pikërisht të fokusohet drejt transferimit nga bujqësia konvencionale tek bujqësia integruar dhe ajo biologjike. Po, pritshmëritë për 2023-shën si janë? Nuk u advert të sigurisë ushqimore, mbrojtjes bimve? Aktualisht, jemi në proces që shumë shpejt do miratohet aktin në ligjor për kriteret që duhet plotësojnë pikërisht produktet për pajisjet që aplikojnë produktet të mbrojtjes bimve, për të cilën do të na hapin rrugë që ne të bëjmë identifikimin e këtyre pajisjeve dhe kontrollin e këtyre pajisjeve që do ndikojë në uljen e rrezikut ndaj konsumatorit, pra kur përdoren produktet për mbrojtjen e bimve. Gjithashtu dua të them që gjatë vitit 2023 po punojmë fort që ne të kemi dy ligje të reja tashmë. Ligji për shëndetin e bimve, pra që është komplet transpozim i rregulloresë së Bashkimit Evropian dhe një ndër kërkesat
e bashkimit e Europian. Pikërisht... Par do këtë ndryshe, që parashikon ligji? Ligji do jetë ndryshe se parashikon të gjithë akte të jenë konform legislacionit që do prodhoja i ligjë, do jenë komplet konform legislacionit të bashkimit Europian, që do të thot, po punojmë fort që të kryojmë zona të mbrojtura, që do të rrisin edhe mëtej eksportin e produkteve shqiptare, gjithashtu nën kupton që do kemi të regjistruar çdo përdorues, çdo fermer, çdo eksportuesi, të gjithë që kanë të bëjnë me shëndetin e bimë, pra të gjithë një regjistër universal në bimë. Një regjistër për ata që i përdorin bimët, për ata që prodhojnë bimë, për ata që eksportojnë bimë, do të kemi regjistrin. Është e vështirë për të pasur bimë sigurta, duke përfshirë këtu edhe regjistrin, sepse kam shtypjen fermerët duhet të jenë, të gjithë aktorët e përfshirë duhet të jenë të informuar edhe mbi regjistrin. Patjetër, dhe kjo është, unë ju falenderoj dhe juve, sepse edhe këtu ne po bëjmë një informim apo një informojmë pikërisht fermerin, gjithashtu tashmë së fundmi është dhe lançuar një website pikërisht i dedikuar për fermerin, ku merr të gjithë informacionin e nevojshëm, kur dhe fusha e mbrojtjes së bimëve do pasurohet edhe dita ditës me materiale. Ajo që mund t'i themi fermerve është që të mbajnë regjistrin e fermës kur përdorin një produkt të mbrojtjes bimëve. Pra, të shikojnë etiketën, ta regjistrojnë në regjistrin e përdorimit të produkteve mbrojtje, dhe më kryesore është që ta dinë që është detyrim ligjor, pra nuk është me dëshirë. Deri tani si është trajtuar, si kanë funksionuar fermerët? Nuk e kanë pasur një regjistër tillë? Në fakt ka qenë hallka e shkëputur, dhe për këtë gjatë 2022-shit është punuar fort, që pikërisht ne kemi bërë bazën ligjore që më pas të implementohet, pra të jetë implementuese, të jetë implementuese. Por, jemi sërish që duhet të informojmë fermerët, ose fermerët duhet jenë palë me ne, ne jemi çdo ditë me ata, domthonë. Duke pasur parasysh që është një treg më së shumti informal, duhet në ndërgjegjësim shumë i madh, siç e thoni ju. Patjetër, sa një pjesë e tyre punojnë pa nipt edhe nuk janë as pjesë e skemave subvencionit. Patjetër, po punojmë fort që të jemi me gjithë institucionet ligjzbatuese, të jemi në terren dhe të jemi pranë fermerëve. Patjetër që i kemi pas dhe do i kemi si fermer, si eksportues, i kemi pas në çdo panel, nëse kanë për na sugjeruar se si mund ta përmirësojmë, jemi të hapur. Dhe dua të them që realisht po punojmë fort, por duhet të jetë. Më problematik kanë qenë kryesisht ata të vegjlit që punojnë në mënyrë individuale. Këtu është shkëputja më e madhe e hapës? Patjetër, se Shqipëria dihet që është e përqendruar në ferma të vogla, dhe kjo është e gjithë vështërsia, si të thuash. Ministrja e Ministrisë së Bujqësisë ka objektiv të tiris ata që janë vegjël dhe të mbështesë më shumë të vegjël. Patjetër, skemat mbështetëse që janë hapur pikërisht për të mbështetur, gjithashtu jemi dhe pjesë ose mbështesim dhe fermerët, të cilët do certifikohen si pas Global Gap, pikërisht kur ishim nga eksperienca në Kroaci dhe pam një ferm të certifikuar nga Global Gap, pam një regjistër të njëjtë me regjistrin ton që mbajshe për momentin manualisht, por shumë shpejt do të jetë edhe elektronikisht. Qasja si do të jetë përsa i përket fermerve, synohet që të informohen të gjithë, apo në përmjet rjeteve që mund zirojnë pastaj të shpërndajet informacionit dhe informimi tyre? Së pari jemi përqëndruar të kulturat më kryesore të vëndit tonë, që të informojmë, të ndërgjegjësojmë, gjithashtu dhe i kemi plotësuar me regjistër, po vijojmë të i plotësojmë me regjistër, pra fermerve po ju jepet regjistri. Kryesisht në kulturat ku Shqipëria ka prodhimet më potenciale, që janë serat, që janë dhe në ambjente të mbrojtura, pra
kultura, si edhe bimët medicinale i kemi futur, patate, breshtaria, e shumë e radhë. Pasaj, step by step, pasapi, sepse... Zoja Mbuqa, ju thatë që produktet për mbrojtjen e bimës ndajnë disa kategori, po në gjuhën popullore ose atët përdiqme, ne i konsiderojmë pesticide. Dhe perceptimi qytetarë është që në produktet që gjejmë në përtrejgje ka një përdorim masiv të pesticideve më shumë se sa norma. Është e vërtet, ekziston këj perceptim edhe se pas ju shë jeni ekspert? Atëre, duhet bërë për ta shmangur. Edhe këtu vim tek informimi i fermerve, që do të thotë një produkt kur blihet në, po e them, në farmacitë bujësore, puna e parë fermeri duhet të shikoj etiketën, sepse etiketa ka marrë një miratim nga komisioni që është i vendosur pranë Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Dhe jam e bindur që po të lexojnë me etiketën gjatë përdorimit, nuk do kemi etiketa që shpjegon të gjithë mënyrën se si do të aplikohet, kur duhet të aplikohet. Pra, një fermer ka nevojë për një agronom kur të mendoj që do filloj të trajtoj këtë bim, apo jo. Nuk mund të shkoj vetë në farmaci dhe të blej produkte për mbrojtjen e bimëve. Po, sepse pastaj hym në duhet jetë profesionisti që ta japi këtë se çfarë produkti duhet të marrë. Po fokusi do të jetë vetëm tek produktet që kryesisht shkojnë për eksport, apo edhe për ato që konsumojnë në vend? Fokus kryesor, ne jemi konsumator vetë. Fëmijët tanë, pra është kryesorja mbrojtja e vetvetes. Absolutisht që i kemi fokus për tregun e brendshëm, pa tjetër duke rritur edhe fokusin, pa tjetër dhe eksportet. Por, në eksport, kam shtypje, janë kontrolet më të repta dhe je detyruar të plotësosh gjitha kushtet. Duke filluar nga fëmijët tanë, pa tjetër. Dhe për afrim e legislacionë, gjithë ndryshime që po kryen e kote fundit, kur pritet të përfundojnë? Pritet të përfundojnë në fund të vitit, por ndryshimet e akteve ka filluar, dhe më kanë dalë shumë akte gjatë 2022-shit, fillimi 2023-shit, dhe jemi në proces akteve në ligjore në vazhdimësi, pra nuk mund të themi që në fund të vitit neve kemi prodhuar, po prodhojmë dita ditës, në fund të vitit mund të finalizojmë dy ligjet që sa po ju fola, një ligjë tjetër shumë i rëndësishëm, që dhe ky kushti BE-s është ligji për kontrollet zyrtare. Pra tashmë po draftojmë një ligjë së bashku me projekt europian të sigurisë ushqimore, që po asistojnë në draftimin e këtyre ligjeve, që të kemi të mirë përcaktuar, pra të gjithë autoritetet implementuese, kush i bën, kur, mbi kë, dhe ajo që është më e rëndësishme është konform legjislacionit të Bashkimit Evropian. Dhe në fund 2023-shit, cili është objektivi ose qëllimi që edhe ju sot e mendoni, duke zbatuar të gjitha këto që ne po diskutojmë? Atëherë, fundin e 2023-shit, e shikoj që do kemi masa fitosanitare më të përafruara me BE-n, por ajo që është më e rëndësishme është që tashmë në fund të 2023-shit, pikërisht për regjistrin e përdorimit të produkteve në ferm, për të gjithë pajisjen që kemi bërë fermerve, do ketë ndjekje, pra do ketë kontrole, monitorim, dhe kjo është më e rëndësishmja që ne do arrim në fund të 2023-shit. Pra që mos ta shohin thjesht si një gjë që edhe mund ta bësh apo jo, por është detyrim ligjor dhe ky është mesazhi kryesor që duhet dhënë, besoj. Ne që kur kemi filluar trajnimin e parë, mbas një muajsh jemi filluar, por brenda mundësive që kemi, kuptohet nga pjesa agronome që kemi në ferm, por ka filluar kontrolli, pra se si po mbahet regjistri. Kështu që do e forcojmë këtë dhe kjo është më kryesorja për përdorimin e produktet të mbrojtjes bimëve. Zonja Mbuqa, faleminderit për gjithë sqarimet që dhatë në studion e Scan Update dhe shpresojmë që t'i arrini objektivat që ju sa përmendët. Një mjet më shumë për pasur siguri ushqimore. Unë ju faleminderit.
Gjithashtu edhe fermerët, ndoshta të jenë më të vëmendshëm në gjithë direktivat që ju jepni si ministri. Ju falenderoj shumë dhe shpresoj të jemi dhe pjesë herë tjetër që të kemi mundësi të ndërgjegjësojmë, të informojmë fermerët tanë.